Supernal, një kompani e mbështetur nga giganti global i makinave Hyundai Motor Group, thot se automjeti i saj më i ri elektrik i pasagjereve do të revolucionarizoj udhëtimin ajror në të ardhmen. Ky aeroplan do të jetë në gjendje të transportojë më shpejt pasagjerët brenda qyteteve dhe mes tyre, duke fluturuar mbi rradhat e gjata të trafikut rrugor. Its purpose is to change the way people get around. Qëllimi i tij është të ndryshojë mënyrën e lëvizjes së njerëzve. Është një aeroplan tërësisht elektrik që me një karikim mund të përshkojë një distancë për rreth 96 kilometrash, duke fluturuar me një shpejtësi prej 193 kilometrash në orë dhe mund të transportojë njerëz në distanca të shkurtra duke shmangur trafikun e ngjeshur urban. It'll be extremely safe and change the way we move around big urban areas. Automjeti plotësisht elektrik do të ketë rotor që mundësojë ngritje dhe ulje vertikale pa pasur nevojë për pista. Kompania gjithashtu synon që fluturimet më vonë të automatizohen. Ndonëse për disa ekspertë ky koncept mund të duket larg realitetit, shefi i kompanisë Supernal thotë se partneriteti me kompaninë Hyundai Motor Group do të lejojë prodhimin e këtyre automjeteve flutarake në një shkallë industriale masive. We believe we have not only the vast industrial power. Ne besojmë se kemi jo vetëm fuqinë e madhe industriale që Hyundai Motor Group mund të ofrojë, por ne edhe mund të revolucionarizojmë aviacionin përmes aftësive të mëdha të kompanisë sonë. Really bring this reality, not stay in sci-fi movies anymore. Kompania gjermane Lilium është gjithashtu në garë për prodhimin në shkallë të gjerë të avionit të saj elektrik eVTOL. Avioni i saj tërësisht elektrik mund të ngrihet dhe ulet vertikalisht, por në vend të rotorëve përdor ventilator me motor të fuqishëm për lëvizjen e ajrit. It can transport 6 people over 175. Avioni ynë mund të transportojë 6 njerëz në një distancë për 175 kilometrash dhe mund të arrijë shpejtësinë deri në 250 kilometra në orë. Kostoja e operimit të këtij avioni është aq e ulët saqë ne mund të ofrojmë bileta me çmime prej më pak se $2 për kilometër. Por përdorimi i këtyre automjeteve duhet fillimisht të miratohet nga zyrtarët e qyteteve, të cilët duhet të përcaktojnë zonën nga ku këta avion elektrik mund të ngrihen dhe ulen në mënyrë të sigurt. Të dy avionet u shfaqen në panajirin ndërkombëtar të aviacionit Farnborough 2024. Richard Abulafia, analist i aviacionit, mendon se mundësia reale për të parë më shpesh këta avion në qiell është ende shumë larg. They're extremely popular from a design standpoint, from a concept standpoint. Ata janë jashtëzakonisht të popularizuar nga pikpamja e dizajnit dhe konceptit, por për sa i përket prodhimit të tyre masiv, ne ende jemi shumë vite larg. Pra, është një nga ato gjërat që njerëzve u pëlqejnë të diskutojnë, por nuk ka shumë aktivitet tregtar në lidhje me këtë avion. Panajiri ndërkombëtar Farnborough Airshow, i cili u mbajt së fundmi në Britani, është një nga panajiret më të mëdha të industrisë së aviacionit në botë dhe tërheq ekspertë dhe entuziastë nga gjithë bota.